Ka nga karta e kryeministit. Ja pra, dhe këto nuk del kot. Jo, jo. Ka nga karta e kryeministit që i ka të shpërndam gjithë Shqipërinë. Po, po e di, normal. I manipuloni, i vjedhen, i mashtroni, modifikoni për zërbalet. Në të në mënyrë dhe... Ju a kërkut, hap kutit ose lërgo? Po s'ko ka shkoj, se merë kush. S'na merë kush. Si o merë kush? Jo më botë në tonë. Sigur vishet... Po mu lërgu kjo nuk nga merë kush të t'ik? Po, s'ko ka hik. Ja më bu, shtetet të tjera janë në këshun. Kanë ku radhen, e kanë zonë radhen me gurë, si e kena pa zonë dikur. Kanë zonë radhen, sa ta lirojnë prej këtu, kush po e merë kërë minister për i shteteve tjera. Me bo ka nagarë kërë tjera. Sukseset që jashtë i pasë Shqipnia, sa reformat... Edhe kërë minister që ka nagarë t'i kuj? Pa, ti si pat i Sorosi. I George Sorosi. Êshtë ka nagarë i George Sorosi. Se mos e tu, mos e ke shpik këtë fjallë tjera? U ju mërë është Shqipe, ka shpik shqiptarët paramet, po t'i është e përdojnë.